لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، درسنا فوندت أفرفندوم على parimin e parë, pra shpjegimin e parimit të parë që ka obligim çdo musliman me ditë. Pra ashtu se kemi thonë, këtë libër që po shpjegojmë ka të bëjë me tri parimet. Dhe argumentet cilat tregojnë për këto tri parime. Autori Allahu mëshiroft, s'pari përmend parimin e parë. Dhe ne, pra kemi shpjeguar në dersat e kaluara, që ka qenë, pra me njoftë njeriu, me njoftë robi, Zotin e ti. Po me njohë se kush është Zotin e ti. Në kemi thonë se qëllimi me njohë të Zotin është me njohë atë cilin e adhurantim. Po kush është Zotit në këtë kontekst, apo në këtë vend qëllimin e ka, kush është i adhuruarit, kone ka adhuru ti, po në jetën e kësaj bote. Por arsye se sprova edhe fitnja që do të ndodhë besimtarit, do ndodhë për atë që e ka adhuru, që kemi shpjegu në dersit e kaluar. Jo për a e ka besu që këj univers ka krijus, apo jo. Mirë po a e ka njesu këtë krijus me adhurim. Apo a ka adhuru dhe dikon tjetër zbashku me Allah s.w.t. Pra e cili vdes i varosuri, që që e dim gjithë, pasit varosit i vinë dy melek, që ndisë atëhere ka ardhë që e ka nëmri munker edhe në kir, edhe pysin për tri gjëra. Pra këto tri parime që i përmen autore, kemi thonë kanë bëjnë me këto tri pytje, që do të drejtojnë gjdo kuj i cili varoset, i cili vdes dhe pasaj varoset. Pra para ka qenë që ko më pytë kush është Zotit. Por se kemi thonë se qëllimi është kënd e ke adhuruti. Pra, cili është e adhuruarit. Pra men rabbuk, kush ka qenë Zotit, qëllimi është men ma'buduk. Kush ka qenë aj cilin të e ke adhuru. E latori këta ka shjelun këtë parimin e parë, dhe ne kemi sharun në dersit e kalume. Pra nëse njëri e ka adhuru vetëm Allah, s'ka adhuru tjerë, zbashku me Allah, nëjë do të përgjirit, do thot, Zotë im është Allahu. Pra Zotin cilin e ka madhruun, është Allah, si kom ba askënd, edhe askujt. Pra Allah si jam shëshu askënd, edhe asgjë në këtë adhurim. Kurse nëse dikush gjatë jetës së botë ka adhuru dikon tjetër së bashku me Allahun, atëraj do të përgjigjet Zoti im është filani, është Allahu, ose së bashku me të është edhe filani, edhe filani, edhe filani. Komi përmend, edhe ata cilët i ka adhuru, së bashku me Allahun, ose krahas Allahut, subhanahu wa ta'ala. Pas kësaj pytje, atër vjen pytja për parimin e dy që do të flasim sante. Pra autori thot, El aslu thani, parimi dytë është ma'rifetu dinil islami bil edille, me njoft fen islame me argumente. Po kjo është pytja dytë që do t'i bëhet çdo kuj e cili do të vendosë në varë, do të varoset, po pasi që do t'es. Cila është feja jote? Po çka ke marrë ti si fe? Prandaj, për kësaj kuptojna, pra autori po thot, me njoft fen islame me argumente. Çka kuptojna për kësajna? Për kësaj kuptojna që është obligim për çdo njeri që me njohët fejnë e tina me argumente. Qështë kemi thonë edhe ndersit e kalume, që mësë mi pasu verbërisht të partë e tina, ose ambientin vendin ku jeton. Por njerit nuk do t'i bëjt dovi, pëse të partë e tina i ka posë musliman, edhe kjo pasaj më logaritë si musliman të Allah. Apo që vendit tina shumica e në musliman, edhe kjo pasaj më logaritë si musliman të Allah. Mirë po, njeriu t'i bën dobi kur e mëson islamin me argumente. Pra e din se cila është feja tina, pra feja islami me argumente. Prandaj gjithçish dohet ti me dal, po mu liru për robris të pasimit verbër. Po mos mi pasu verbërisht partë tu. Mirë po me njoft fen islame me argumente. Me njoft fen islame me argumente. Për arsye se kemi thonë në disa transmetimet këti hadisi, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se kur i vinë këtu dy melek edhe pyesin të vdekurin, cili është kush ka qenë Zoti, cila është feja islame, thot sa i përket munafikut, ose në transmetim tjetër thot fajgjir, pra ai që është jo besimtar, ose ka qenë katari i madh munafik, kështu më radh,
Thot ai, kur ti bëhet pyetja, cila është feja jote, ai ka më thonë, ha, ha, la edri. Po që është thonë e të na, kur të pyet dikush, ti thu, a, se di. Edhe qka ka më vazhdu, ai ka më thonë, se mirë të nëse, e kolu në shejën, fe kultu. Thot, unë nuk e di cila është feja jim, po i kom një njës të thonë, diçka, dhe unë kom thonë si kur ata. Po kjo na tregon që njëri unë nuk i mjafton, më llogarit si musliman ose që e ka njohë fenë islame vetëm se e ka pas ambientin, rrethën musliman. E i ka një ata të thonë a jena musliman, a jena musliman. Ose se të partë e ti e ka mësu që na i përkasën fesë islame. Mirë po do të gjithë shysh këtë fejë me mësu me argumente. Po këto tri parime, kush është zotë e cilë është fejë e ote dhe kush është i dërguarit pejgamberit, njeri ju do të mi mësu me argumente. Ta klidi, po pasimi e verbër, në këto qështje nuk mjafton. Nuk pranohet Allah subhanahu wa taala. Pra njeriu do të mos më pasu tjert sa i përket adhurimit të Allahut, fjalës la ilaha illallah. Kush është Zoti? Gjithashtu sa i përket fesë islame, gjithashtu sa i përket pjesës së dytë shahadetit Muhammedur Rasulullah. Po që Muhamedi është i dërguari jon, i dërguari i Allahut. Po ai gjithçysh këto do të më mësoj me argumente. Madje edhe nëse i mëson vetëm një herë gjatë jetës sina. Madje edhe nëse e ka mësuar këto ende pa hyrë moshën madhore. Po vërtet. Nëse e kam su këto me argumente, këto tri parime, e pastaj kam bëjt këtë rrugë, dhe resa e ka dhonë shpirtin, e ka dorëzu shpirtin Allah, të atër a e logaritet që do të i kam su me argumente dhe do të këtë mundësi të përgjigjet sakt të në tri pytjeve. Mirë po nëse kur gjatë jetë e sina, se kam su, kush është zotë jënë me argumente, pra që është tamë kush është e adhuruarën, ka ne adhurojnë anë, kush është feja, cilë është feja islami me argumente, kush është i dërguar jëtë me argumente, atër njeri ju, do të thot, la edri. Unë nuk e di, i kom një njërës të thonë diçka, edhe unë e kom thonë si për ata. I kom një njërës të thonë, edhe unë kom thonë si për ata. Pra patet edhe njëri ju dohet që, pra ka obligim që atë që beson, po se përket ty në tri parime me besu me argumente. Ata që e ka i t'i kadë. Kër t'i beson këto tri parime, dohet t'i besoj me argumente. Për këtë arsye shumë që vetë autori o zgjeru shumë sa i përket sjelljes të argumenteve. Pra po çdo meselë sjell spaku një argument ose më shumë. Mënyrë që njeriu pra më mësu këto tri parime me argumente. Me ditë se cila është feja jonë, kush është Zoti ynë, edhe cili është i dërguari ynë. Me pas argumente kur nesër dalim para Allahut dhe i dhajmë përgjigjet tona. Prandaj është duhet që besimtari këto tri parime më mësu njerëzve, më mësu fëmijëve. Dvejshve, po dhe të mlajve. Pro janë këtë njërë që është ne ishtë jelojnë në detajë, në holësira. Mirë pas paku më jam su, pra që kjo është adhurim me cilën a ka obligu Allah subhanahu wa taala, pra është i badet adhurim, edhe argumente për këtë është kjo. Nëse mësën, ka që mjafton edhe te ke kry obligimin, edhe të kesh mësimi u përgjigj kësaj pytje, ashtu që është i knashen Allah subhanahu wa taala. Pra me ditë që Allah në ka ngarku, në ka obligu me këtë gjë, në ka bo farz, obligim, edhe pastaj me thonë që argumente për këtë është filon ajetin Kur'an, apo filon hadithi për nga mërët, sallallahu aleyhi vësallam. Në këtë mënyrë, pa njëri ju del prej zgjedhës të pasimet verbër të varëve tina, ose ambjenit këtë. Pra e mëson fejnë islame, apo e mëson kush është zoti ti, kush është feja tina, dhe cilë është për nga mërët ti me argumente. E mëson me argumente. Pasaj autori e sjell pra definicionin e islamit, çka është islami. Pra njeriu do të më ditë kur të njeh islamin, me argumente së parë do të më ditë se çka llogaritet, çka është islam. Po islami ka një përkufizim. Jo çdo kush që pretendon se e pason islamin, edhe i pranohet ky pretendim. Edhe autori thotë wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid. Gjëja e parë që hyn islam është me u nështru Allahut, me u dorëzu Allahut me tauhid. Me ju nështru Allahët, duke njësu Allahën subhanahu wa taala, duke bëtë të uhidë Allahën. Kjo është e para. Wal inqiyadu lahu bit-ta'a. Edhe duke pasu Allahën, duke nështru Allahët me bindje. Wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Edhe mu distansu prej shirkut dhe iftarve të shirkut. Pra kjo është definicioni islamit. Islamin përfshin këto tri gjëra. Al-istislamu lillahi bit-tauhid, al-istislamu lillahi bit-tauhid, me ju nështru Allahu subhanahu wa ta'ala me tauhid. Apo
islami ben ju dërzu Allah subhanahu wa taala plotësisht me këqenjen tonë me tauhid duke njësu Allah subhanahu wa taala wal inqiyadu lahu bit ta'a e duke ju nështru Allahut me bindje duke ju bindur urdhave të Allah subhanahu wa taala edhe el bara'atu min ash-shirki wa ahlihi mu distancu mu shfaqsu prej shirkut edhe prej istarëve të shirkut mu distancu prej shirkut edhe prej istarëve të shirkut pastaj do të më ditë që kur vjen fjala islam në terminologjinë islame atër për qëllim janë dy çështje e para është islami përgjithshëm e nganjëherë për qëllim është ose në shumicën e rasteve për qëllim është islami i veçantë pra në Kur'an e gjejmë edhe këto dhe ato dyjat kur përmendet islam atër për qëllim janë këto dy gjëra ose islami përgjithshëm ose islami i veçantë sa i përket islamit përgjithshëm atër Për qëllim e këtë islam është a islam e cilin Allah subhanahu wa taala i ka obligu gjithë njerëzit. Prej Ademit a.s. e deri të njeriu i fundit, do thotë që do të ekzistojë në këtu. Krejt e kanë obligim do thotë që me pasu këtë islam. Madje Allah subhanahu wa taala tregon se gjitha krijesat e kanë obligim që Allah subhanahu wa taala më nështru me këtë islam. Për arsye se çu sa fjala islam është nështrim, dorëzim për Allah. Me më nështru Allah subhanahu wa taala me këtë islam. Çka thot Allah në surën Ali Imran, e fe ghejra dini Allahi e bëgun, a mos për kërkojnë ata fejt jetër për është fejt Allahot, wa lehu esleme men fis samawati wa men wal ardi, tau an wa kërhen, wa i lehi i rëgjohen. Kërse thot Allahot, ju kanë bo islam, bra ju kanë nështru, ju kanë dërzu, gjdo kërë që është në qijë edhe në tokë. Po gjdo kërë që është në qijë edhe në tokë, ju kanë dërzu edhe kanë nështru Allah subhanahu wa taala. Tau anna u karhan, ju kanë nështru me hirë ose pa hirë, me dëshirë ose pa dëshirë. Por çdo kush nuk ka mundësi me kaderet Allahut, para saktimit Allahut subhanahu. Po kjo është dorëzimi apo nështrimi i kaderet Allahut subhanahu. Çdo kush e ndjek kaderen Allahut. Nuk ka mundësi me dëshirë ose pa dëshirë, çdo kush ju ka dorëzuar Allahut subhanahu, ai ka nështru. Po kjo është Islami i përgjithshëm. Wa ilayhi yurja'un edhe tek ai do të kthehen. Po me këtë Islam jo vetëm që jun obligu edhe jun ngarku gjithë njerëzit. Pejtë pare, dherit fundit, mirë po dhe gjitha kriesa që janë qelën tokë. Krejtë në nështrohen edhe i dorëzohen Allah, subhanahu wa taala. Po kjo është islami përgjithshëm. E atore pëthot, el istislamu lillah, mi ju dorëzu dhe mi nështru Allah, subhanahu wa taala. Pra mi ju dorëzu me dëshirë, me vulletin tonë. Mi ju dorëzu Allah, subhanahu wa taala. Allah, subhanahu wa taala, të regon se Allah ja ka paracit amanetin, qeve dhe tokës. Po që rëgjim këto në surën Ahzab, ajete 72. Mirë po këtë e kanë refuzu këtë amanet. Allah subhanahu ta'ala thot, wa hamalahal insan. Mirë po njëri është ai që e ka marrë përsi për përgjithsin. Po qëllimi është emanetin me marrë përgjithsin që me pranu islamin, po bindja ndaj Allah subhanahu ta'ala. Me pranu që me dëshirën dhe vulletin ton, mi unështru Allah subhanahu ta'ala me islam. Qete dhe toga nuk kanë pranu dhe jenë friksu. Mirë po njeri është ajë që e ka pranu. Po njeri është ajë që e ka pranu këtë islam. Pra qëllimi është islami në përgjithshëm. Në cilin pra kanë thirë gjithë pejgamberët. Allah subhanahu wa taala thot, inna dine inda Allah il islam. Shën surën Ali Imran ajetin e numrit. Vërtet feja vetme të Allah është islami. Po kjo është ajë islami përgjithshëm në cilin kanë thirë të gjithë pejgamberët. Allah subhanahu wa taala çdo pejgamber e ka ngarku pe Ademit alayhissalam deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që mi thirr njerëz në këtë islam. Pra që është mi dorëzu Allah, mi nështru Allahut subhanahu wa taala me dëshirë dhe me vullnetin tonë. Edhe këto pra dietarët e shumë këtë islam, islami përgjithshëm. Kan thirrën drejt këtij islami, po marrin pjesë gjithë pejgamberët. Pastaj vjen kuptimi i dytë i islamit ose lloji i dytë që është islami i veçantë. Pra që është islami i veçantë. Edhe kjo është për qëllim këto që po thot autori, me njoft islamin me argumente. Por nuk është fjala për islamin përgjithshëm. Mirë po qëllimi është për islamin e veçantë, me njoft islamin me argumente. E kjo është islami me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Por kur thuhet që duhet me njoft islamin me argumente, apo kur njeriu pyetet në varr se cila është feja jote, edhe besimtari do të përgjigjet feja ime është islami. Atër për qëllim është që kjo islam e cilin u dërgu Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Pra që gjithë njerëzit
pas dërgimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë obligim që me marë si fej këtë islam, me besu edhe me pranu. Pra islamin fen me cilën ka ardhë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është islami veçan, sa që gati, kur përmenet islam, për qëllim është vetëm kjo islam. Po tash të njerëz, do në atë shumë u përhap, fjala islam, sa që kur përmenet islami, atër për qëllim është vetëm kjo islami veçan. Pra islami me cilën, feja me cilën është dërgu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është islami që përfshin, akiden e islamit e dispozitat, ligjet, që Allah subhanahu wa taala e ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në një hadith të sakt, është vërtetuar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma wa la yahudiyyun wa la nasraniyyun. Thumma la yu'minu bi illa akabbahu Allahu fi an-nar. Po çdo kush prej këtij umeti, pra qëllimi është umeti davetit. Pra umeti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka drejtuar me davet, me thirrje për te Allahu. E këto hyn krejt njerëz, madje hyn edhe gjint. Po çdo kush thot prej këtij umeti që dëgjon për mua. Gjithashtu thot çdo i krishterë dhe çdo jehudi që dëgjon për mua, pra që Allah e ka dërguar si pejgamber. E pastaj thot nuk më beson mua, Allahu do ta përmbys ato në zjarrin e xhehenamit. Pra përfundimi i tij është zjarri i xhehenamit. Po besoj pe kuptojnë se mos dërgimet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëra Allah nuk pranon fe tjetër. Për njerëzve. Pra dhe nëse dikush ka qenë atë islamin e përgjithshëm, pra ka pasur një pejgamber më hershëm, Musën a.s. ose Isën a.s. Mirë po mas dërgimit pejgamberit sa nuk e beson islamin me cilin, ose se pranon islamin me cilin në dërku pejgamberit sa sa. Po islamin e veçant, atër kjo nuk i pranohet Allah subhanahu taala, edhe ai nuk është në kur farfeja hish. Po ajo feja nuk i pranohet të Allah subhanahu taala. Po feja vetë me pranohet Allah është pra islami me cilin në dërku pejgamberit sa sa. Andaj ajtë si ka dëgju që u dërgu pejgamberin sa sonë, parësisht është jahudi, apo krishtar, apo është diçka tjetër. Edhe nuk e pranën pejgamberin sa sonë, dhe se pranën shpalljen, fenë me cilën ka ardhë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atër ajtë nuk ka fejë dhe si pranohet ajo fenë cilën është, po si pranohet të Allahu subhanahu wa taala. E kjo është pra ajo islami për cilën jemi duke folni. Nga se për këtë islam do të sprovohet njeriu në varrin e tina. Jo për islamin e përgjithshëm. Mirë po për këtë islam e cilin ka orë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sprovimit që të di bo në varë edhe pytja do tjetë për këtë islam. Ma dinuk, cilë është feja jote, kur t'i bëhet pytja, atër besimtari do thotë dinje në islam. Feja ime është islami, pra për qëllim është islami ose feja me cilin ka orë, islami veçan, me cilin ka orë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra autori po thotë, islami është el istislam lillahi bit tauhid. Mi u dërzua, mi nështrua Allahot me tauhid. Ju dorzo Allah subhanahu wa taala me tauhid. Pra ai cili e bën kët islam, kët dorzim, ose kur ai cili dorzohet para dikujt. Pra ai cili dorzohet para dikujt, çka bën ai nuk vepron asgjë tjetër veç se çka e urdhon ai tjetri. Prandaj edhe besimtari duhet të jetë i kthill. Po në këtë mënyrë ti dorzohet Allah subhanahu wa taala me tauhid, me njësu Allah subhanahu wa taala me atë. Pra me vepru vetëm atë çka dëshiron Allah subhanahu wa taala. Pra zemra ti që i dorzohet tjetrit, që i nështrohet tjetrit, pra pastrohet. Edhe largohet për çdo kujt tjetër, edhe ajo zemër për qëllim e ka vetëm me plotësu dëshirën edhe kënaqësinë aty tjetrit. Pra kjo, kështu do tjetë besimtari kur i dorzohet edhe i nështrohet Allahu subhanahu wa taala. Pastaj fjala ist islam që ka sjell autori është njëjtë si për më thonë islam. Pra shu se ist islam edhe islam e ka të njëjtin kuptim. O kuptimi është me bëj islam për mjë dërzua, mjë nështrua Allah subhanahu wa taala. Allah në surën Zumër, ajeti 54, thotë, wa enibu ila rabbikum wa eslimu le. Edhe kthehuni me pendim, sinqert, të zoti juaj, edhe dorzoni ju atina. Dorzoni ju ati, wa eslimu le. Po përvjen vënë islam Allah, dorzoni ju Allah subhanahu wa taala. Pra është njëti kuptim, si me thonë, el ist islamu lillah, bi tauhid, mjë dërzua Allah, awa me thonë, el islamu lillah. Pra mi ju nështru dhe mi ju dërzu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po këto atore, po e kufizan, këtë dërzim dhe këtë nështru. Po dhe mi ju dërzu, Allahut me të uhid. Qëka është të uhidi? Po të uhidi është që rekemi sharu, që rekemi shpivu dhe sharu në fillim, që i përshin tri lojt e tina. Po të uhidi rububia,
me njësu Allah subhanahu wa taala në zotërimin e tij. Pra me besu që Allah është i vetmi i cili është Zoti, krijuesi, furnizuesi, drejtuesi i këtij universi. S'ka shok, s'ka ortak Allah subhanahu wa taala këtë. Pasaj është tauhidul uluhia, me besu që me njësu Allah subhanahu wa taala me adhurimet tona. Po këtë adhurimet tona me ja kushtu sinqerisht vetëm Allah subhanahu wa taala. Ja, nuk na lejohet me adhuru dikën tjetër krahës apo së bashku me Allahun subhanahu teala. Edhe është tauhidi i emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu teala. Pra tauhidi ul esma wa sifat, me njësu Allahun në emrat edhe cilësitë e tina. Pra me besu që Allah e ka emrat më të bukur, edhe cilësitë më të përsosura dhe askush nuk është sikur Allahu. Askush nuk i përngjason dhe nuk i shëmbullon Allah subhanahu teala. Më e veçanta për këtyre tri tauhide është tauhidi ul ibadah, tauhidi ul uluhia. Njësimi tauhidi i adhurimit. Nëse ai i cili e njeson Allahun subhanahu wa taala me adhurim, ai njëkohësisht e beson që edhe Allah subhanahu wa taala është Zoti dhe krijuesi i këtij universi. Prandaj kemi thënë edhe në fillim që tauhidul ibadah, tauhidi i adhurimit, e përfshin tauhidin e rububies edhe tauhidin e asma wa sifat. E përfshin veten e tij, apo përmban. Pra ai që e njeson Allahun subhanahu wa taala me adhurim, atëra gjithsesi edhe e beson që Allah është krijuesi dhe furnizuesi, sistematizuesi, drejtuesi i vetëm këtij universi. Po njëkohësisht e beson që edhe përderisa Allah subhanahu teala është i vetmi, i cili meriton adhurimin, atëra është krijuesi absolut. Pra ai është i përsosuri. Ai është supremi. Pra nuk është askush nuk mundet me shëmbëllyer dhe vergjasu këtij krijuesi. Po tauhidi ul ibadah që është lloji më i veçantë i këtyre tre tauhidave i përfshin edhe tauhidul rububia dhe tauhidul esma wa sifat. Gjithashtu, edhe sprovimi njerëzve ka orë për këtë tauhid. Po gjithë pejgamberët ju ndërgu që njerëzve mja u shpjegu dhe mja sharu edhe mi thirë që më adhuru Allah subhanahu teala vetëm. Ky ka qenë misioni gjithë pejgamberëve. Po spore që kanë fillu davetin ka qenë ubudullaha, adhurane vetëm Allahum. Këtë pejgamberët e kanë thirë. To kanë thirë në këtë tauhid. Andaj tauhidu libadu, se tauhidu luhije, tauhidi adhurimit, me njësu Allah subhanahu teala me adhurim, është esenca, është origjina. Por është më e veçantë për këtyre tri llojeve të tauhidit, për arsye se ai përmban këto dy lloje tjera të tauhidit. Pastaj bëhet autori wal inqiyadu lahu bi ta'a, edhe më u bind Allahut, më u nështru Allahut me bindje. Po bindja ndaj Allah subhanahu teala bëhet me dy gjëra. Po më u bind Allah subhanahu teala në urdhat e tina dhe më vepru ato. Në atë që na ka urnuar Allah subhanahu teala, më u bind duke i vepruar ato. Edhe mi u bindë Allah subhanahu teala në ndalesat. Pra që na ka ndalu Allah subhanahu teala me braktis. Autori pëhot mi u bindë Allahot, mi u nështru Allahot me bindje. Pra që ti mos me nguru, mos me akthuj shpinën, bindje zdaj Allah subhanahu teala. Mirë po mi u bindë plësisht urnave edhe ndalesat. Mi u nështru Allahot, mi u bindë. Po me ndjek atë që ka në kathir Allah subhanahu teala, nur atë dhe ndalesat e ti. Allah subhanahu teala në surën Nur, ajeti 54, thotë, kull atiju Allahe wa atiju Rasul, thuaj u njerëzë o Muhammed, bin ju një Allahot, edhe bin ju një të dërguarit. Fa in të wallau, fa inna ma alejhi ma hummil, wa alejku ma hummil. A nëse ju e këtheni shpinën, për nuk i bin një Allahot, edhe të dërguarit tina. Atër thotë, ati i takon aje që ngarku, pro detyra me cilën ka ngarku Allah që është, po mi thirë njëst drejt Allahut subhanahu wa taala, mi u bada vetë, pra ju ka ngarku mesajë, shpalja, mi u kumtu tjerve, thot, wa alejku ma humiltum, pra nëse ju, ja këtheni shpinën, nuk i bindeni pejgamberit, nuk i bindeni sfarë Allahut, pas taj të dërguarit tina, ja këtheni shpinën, ngurrani, tregoni mendje mëdhaj, edhe si bindin Allahut të dërguarit tina, tërë thot, pejgamberi sa më e ka nga atë mesazhin, misionin me cilën u ngarku, edhe pejgamberi sa më e ka qenë deri në fund detyrën me cilën e ka ngarkuar Allahu subhanahu. Mirpo thot wa alaikum ma humiltum, mirpo edhe jo, do të jepni përgjegjësi. Do të jeni llogari pra që jeni ngarku. E njeriu është ngarku me ju bind pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra më ju bind Allahut, edhe më ju bind pejgamberit tina. Më ju përgjigj Allahut, po thirrjes të Allahut edhe thirrjes pejgamberit tina. Kjo është pra el inqiyad, që ka thonë autori. Mi u nështru Allah subhanahu teala bi ta'a, me bindje. Por duke ju bindë Allah, duke ju bindë të dërguarit tina, sallallahu aleyhi wa sallam, pra që është thamë në këtë islamin e fundit, po islamin e veçan. Edhe pasaj për vazhdojnë autori, për thot,
والبراءه من الشرك واهله. gjithashtu islam është botisansu. Mos fajsu pi shirkut edhe pi ftorve të shirkut. Fjala al-bara'a që u përmend këtu u interpretua komentu në shumë mënyra pi dietarëve. Mirë po ajo që do të më ditë është se al-bara'a ka origjinën, bazën edhe i ka gjërat që dëgëzohen prej sajna. Pra al-bara'a distancimi prej shirkut edhe pi ftorve të shirkut e ka një bazë, e ka një origjinë edhe ka gjërat që rezultojnë edhe që të gëzohen prej kësajna. Origjina e lëbëras është me urejt shirkun, me zemrën tane. Pra me urejt shirkun, edhe me urejt i thtarë të shirkut, ata që i bojnë shirkë Allah së më tërë. Ata që i adhurojnë tjerë përveç Allah së më tërë. Pra nëse te e dënë islamin, pra që thamë është mjë nështru Allah së më tërë, me të uhid, me bindje kështu më radhë, mos me adhuru asë këndje të përveç Allah, atëherë, nuk ka mundësi që zemra jote mi dosht ata cilët i bojnë shirk Allahut subhanahu teala. Patjetër kemi urrejt veprën e tyre dhe kemi urrejt ata që i bojnë shirk Allahut subhanahu teala. Kjo është pra origjina, kjo është baza. E pasaj këto e pasojnë shumë gjëra ose piksoj të gëzohen shumë gjëra tjera. Po mas urrejtës është mi armiqësu ata. Po nuk është fjala mi armiqësu, do thotë më shku me shpall luftë kështu më radh. Mirë po, do thotë mos mi pëlqy ata, mi armiqësu. E dyta, pasojnë e gjithashtu është mi bot të këfir, mi logarit ata si qafira. Pra ata që Allah subhanahu teala ka logarit si qafira, atër e e ki obligim e logarit si qafira. Po nëse Allah subhanahu teala ka thonë që bakant, mushrikt, i lojtarët, janë qafira, atër e ki obligim me besu këta, me zemrën tane. Kjo është pra për beraës, për distancimit dhe shfajsimit për shirkut edhe i starëve ti. Mi logarit ata si qafira, si jo besimtar, nga se Allah i ka qujtë këtilë. Po ashtu Allah subhanahu teala ka thonë edhe për krishterët, ka thonë edhe për jahudit, që ata jo besimtar, atëherë te ke obligim këta me besu. Po kjo është për islamit, kjo hinë në definicionin e islamit. Edhe kjo është ajo që na ka urnu Allah me bë kufër tagutin, po me mohu atë që adhurohet në vend të Allahut subhanahu teala. E pastaj nëse vjen deri te përballja, ballafaqimi mes të vërtetës edhe të pavërtetës, mes hakut edhe të kotës, pra vjen deri te lufta, atëherë ki obligim me mbrojt vërtetën. Kuptohet kur ligjsohet kjo, edhe kur përmbushen kushtet. Po si ka përmend Allah subhanahu teala dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe dietarët. Po këto janë gjëra që degëzohen, edhe vijnë, pra rezultojnë, apo janë rezultat i al-bara'a që në origjinë është me urrejt shirkun edhe me urrejt i start e shirkut. Po kjo është, do me thani edhe kuptimi, që Allah subhanahu teala thotë wa man yakfur bit taghut wa yu'min billah. Ai që e mohon taghutin, po qëllimi është me mohu atë që adhurohet me Allah subhanahu teala. Edhe beson Allahun, wa yu'min billah, edhe beson Allahun, fa qad istamsaka bil urwati al wusta, ai është ka për lidhjen më të fortë. Po çka është kuptimi me mohu taghutin? Po me mohu atë që adhurohet me Allahut, qëllimi është spari me urrejt ato. Pastaj me armiqsu. E pastaj me llogaritë si çafir. Po sa Allah subhanahu teala kështu e ka llogaritë. Ai që adhuron diçka me Allahut, po tjetër përveç Allah subhanahu teala është jo besimtar. Ai është jo besimtar. Po janë këto gjëra që vijnë si rezultat apo si degëzim i liberales, pra distancimit edhe shfajsimit prej shirkut edhe istarë shirkut. Pra origjina është kjo, urrejtja. Edhe kjo, do thotë ju mjafton sa i përket njerëzve të thjesht, njerëzve që do thotë nuk kanë dije thellë në islam, po muslimanëve të thjesht, muslimanëve të rëndomt. Ata këto do të me pas në zemrën e tyne. Pra në zemrën e tyne do të me pas beraj, me pas distancim. E që origjina saj pra thamë është urrejtja, me urrejt shirkun edhe me urrejt i start të shirkun. Mos mi dasht ato. Kurse saj përket atyne gjëra që i thamë alert, do në që pasaj rezultojnë edhe vinë, ot, si rezultat edhe si deg e kësaj origjine, atër kjo e pason dijen. Pra në bas dijes njëri jo dhe gjikon, bas dijes që e ka, bas diturisë që e ka rritë në islam, atër edhe gjikon për këto gjëra. Pa saj përket pasaj të këfirit, saj përket pa me logarita tjetërin qafir, saj përket do thot marmistimi ty në kështu matë. Kjo është në bas dijes që e ka njëri. Pa sa ma shumë që e ka dije, atë ashtë ma shumë do thot e ka obligim me pasu edhe me ndjek atë dije.
Pra origjina e Elberas, që thamë është, ose baza saj në është urejtja. Me urejt shirkun edhe e start e shirkun. Nëse dikush, do thotë, nuk ka dije, nuk ka njohri ma shumë se kaq, atër, a i ka argument para Allahot, subhanu tala, nëse këto, do thotë, e ka në zemrën e tina. Nëse këto e ka në zemrën e tina. Nëse dikush nuk ka dije. Po, pi muslimane që thamë të rëdomt, pi muslimane që nuk janë thellu në kërkimin e dijes. E pasaj, në bas dijes që i vinë, bas të argumenteve kështu më radhë, gjykon edhe për ato gjëra tjera, cilat thamë që vinë si rezultat i kësajnë. Po, pi kësaj për kuptojnë e që islami përshin tri gjëra. E para është, el istislam lillahi bi tauhid, mi u dorëzohë dhe një nështru Allahot me tauhid. E dyta, el imkijad lehu bi ta'a, mi u nështru Allahot me bindje. Edhe treta, el baratu min e shirkë i lehlihi, mi u mu distancu dhe mu shfajcu për i shirkot edhe për i iftarëve shirkot. Përshuam që këtë definicion i islamit i përshin edhe dy shahadetet, që shkina me sharu, inshallah, në dersët të ashme. Kjo është profeja islamit. Kjo është dinu në islam. Feja islami me cilën ka arpe i nga merin sallallahu aleyhi wasallam. Edhe autori po thot që kjo feja islami wa hua thalathu me ratim. Që kjo islami ka tri shkall. Që kjo islami i ka tri shkall. E para po thot el islam. Kjo feja islami me cilën do të pyetet njeri o thot i ka tri shkall. Ose tri grada. E para është el islam. Kjo shkall është ose kjo shkolle e islamit, pra që është vetë, pastaj islami, ose një nëndarje e islamit, e që është islami, ai cili e realizon këtë shkolle atëherë, gjikohet për to që është musliman. Pastaj thot wal iman, e dyta është imani, besimi. Ai që realizon këtë shkolle të islamit, atëherë gjikohet për to që është mu'min, që është besimtar. Edhe treta është el ihsan, bamirësia. Mi për qëllimi këto është për bamirësinë në raport me Allahun subhanahu wa taala. Në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ai cili realizon këtë shkollë të islamit, ai quhet muhsin. Ai quhet muhsin. Po secila prej këtyre shkollave është më e veçantë se sa tjetra. Secila prej këtyre është më e veçantë se sa tjetra. Edhe për shkakun që pjesëtarët e islamit janë tri lloje, ose është muslim, ose është mu'min, ose është muhsin. Po i kanë tri grada, tri shkollë. Kjo sa i përket historive të fesë islam. Edhe se cila për këtyn e shkollë është më e lartë se të tjetër që shkina me shpiku, inshallah. Pra, së pari islami, që do thot islam? Pra, ne e di në hadithin e gjatë që është transmitu, që është hadithi i Gjibrilit, që është hadithi sakt, sahih, kur ardhe ka pyt për nga mene sa thomë, qëka është islami, qëka është imani, dhe qëka është ihsani, për nga mene sa thomë, thonë ka thonë, hadha Gjibril, e takum ju anlimu kum dinum. Kjo është Gjibrili, që erdhë mi amësu ju e fin, e juve. Pastaj ka Dohet e ka definu se cilin për këtyre, se qka është islami, qka është imani dhe qka është ihsan. Për se cilin për këtyre, në shala do të flasim dhe sëtash. Pra islami që shkohen këtë hadith është me vepru veprat e jashtme. Pra sparit dy shahadetet, pasaj katër shtyllat tjera, që është me fal namazin, me dhënë zeqatin, me agjeru Ramazanin dhe me bëba haq kush ka mundësi. Pra kjo është islami që ka të bëj me veprat e jashtme. Mirë po qëto veprat e jashtme të islamit. Kur njeriu i praktikon, pa tjetër dohet që në zemrën e tina me pas edhe një sasi, një pjesë të imanit, i cili e sakson që të islamin e tina. Ma me pas një pjesë të imanit, i cili e sakson edhe, do thote, e bënd që këj islamin e tina me ka një pranum të Allah s.w.t. Kurse saj përket imanit, atër imanit ka të bëjmë me veprat e mbrenshme, me veprat e zemrës. E që është me besu Allah, me besu me lek të Allah, libra të Allah, të dërguarit e ti, ditën e fundit, pra ditën e gjikimit, edhe me besu kaderin, para caktime Allah. Qofti i mira, po i kesh. Po kjo, për kuptojnë e që imani ka të bëj me veprat e zemrës. Mirë, po gjithashtu edhe kjo iman, i joni, pa tjetë dhe me pas një pjesë të islamit, për veprave tjashme, për me vërtetu këtë iman. Për ndryshë nuk ka mundësi njeri me pretendu që është në besimtare, mos me bo kur veprat e islamit. Po pa tjetë dhe me pas me praktiku edhe një pjesë të islamit përmes cilës ai e saktëson imanin tina. Pra imanin tina pranohet te Allahu. Edhe ihsani e dina edhe ha që shkallon vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është en ta'budu Allaha ka annaka tarah me adhuru Allahun sikur po e sheh ti ato. Fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Gjasë edhe pse ti nuk e sheh ato, ai të sheh ty. Po kjo është ajo pozita më e lartë që njeriu arrin në adhurimin e tina. Po e din që vazhdimisht të nën bikësyrja në Allah, subhanahu wa taala. Edhe Allah, po e shah ato.
E kur adhuron Allahun, kjo adhuron sikur po e sheh Allahun subhanahu wa taala. E pastaj autori thot: "Wa kullu martabatin laha arkan." Çdo shkollë, çdo grot për këtyre tre shkollave të Islamit i ka dhe shtyllat e saj. Fa arkanul Islami 5, thot edhe shtyllat e Islamit janë 5. Pastaj përmend këto shtylla, edhe i përmend argumentet që kanë bënë me këto 5 shtyllat e Islamit, po inshallah na për këto شما اسم الزيادة ما شمد الثلاثة درسة أرشمة الله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم بسم الله